الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فردريمة لأدريمة يهتم الله جل شانه نجد صلوات السلامة من دربوة لطاق محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. دروا الإمام جميس، دروا المزين، دروا أكشم جميس، شمت رسلتوها الجماعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bağcı ve Maşir'e şöyle Allah'a tövbe edildi. Aşkı seçmeyi kendi paralarına göre var. Ve son derece başlarımı başla netik ettirdi. Yaratları yapıları. Tövbe biz olurum da imamatı. Ecedeti de rethiniz. Nön onları hani muhtemeyi sıkıtavız. Rala işte ki son derece miktum. Misafir Necamin ve Aziz Dranavet. Başarı son derece nön tiksin edici rüzi. Kemi hocam tam tındır var. Zinullah Efendi Yusufi İmam Necamin Arabadi. Sire silsinle de zulusit, apokun zulusit, nuş vezini i camisi kadi çetmiş, ifan efendi emrullahi. Ne ifan burko, da talukin vezini enderuar, cetna vezini yapiyiz ve kuran ifanlar. A'udhu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Qoftë të knaqër Allahu Gjellë Shanuhu,
me të gjitha ato cilët e kanë djegur jetën vetë kanë djegur Islamin deri në ditën e gjykimit të qoftë kënaqur Allahu xhaleshanu edhe me ne. Kolegë të dëruar, xhamati të dëruar, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Do të mundohem i shkurtimisht ta ndajmë këtë temë sonte në tre pika. Pika e parë, se pse jemi ne të ndarë apo të humbur në këtë botë. Pika e dytë, kush na bashkon ne. Dhe pika e tretë, çka janë sebebet ato shkaqet se pse jemi ne të përçarë. Dhe në fund të shohim se kush na bashkon, cilat pika na bashkon. Razën, rase do të shofim rase do të shofim njerëzit në si përfaqen e tokës, ku do që ashtë në tokë. Do të shofim se kanë ndryshime të mëdhaja dhe janë në humbje. Por pse janë në humbje këta njerëz? Kush i ka shkaqe? Pse e kanë humbë rrugën në vërtet? Po jo vetëm njerëzit, po kur këthehemi ishë qërën e shtetet. Edhe ato kanë ndryshime të ndryshme, kanë mendime të ndryshme. Pa fundi fundit bëhen edhe luftra të ndryshme se kush do të manipuloj me botën. Po edhe e tretë, nëse do të të shohim edhe neve muslimanë, beso, do të shohim se të gjithë jemi ne në humbje. E pse të jemi ne në humbje, kur neva Allahu Xhelalu ve Xelaluhu ve Xhelaluhu në ka dërgu Kur'anin dhe në ka dërgu Muhammedin hadithet e pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Këta njerëz të cilët janë të ndryshëm në sipërfaqen e tokës, nuk janë të ndryshëm në një pikë, por janë të ndryshëm në shumë pika. Për shembull, njerëzit që janë të ndryshëm në njohurinë të cilët ata i posedojnë. Mbarët se çfarë njohurinë dhe kujt mbarët të njohurinë. Kur i marrin njohurinë normalisht të përmjeshtrin njohurinë ato e caktojnë, apo anë i shqyqenjë edhe moralin e tyre, se në cikën anë janë, ato të gjenë prej ati morali që më të vërtet i pranon feja Islama apo jo. Ato një orit të cilët i marim kapullin e dhe, jo vetëm të ata të cilët nuk besojnë, por edhe të ne i kuptojnë, dikush i kuptojnë ndryshe dhe dikush i kuptojnë në një anë tjetër. Por i kuptojnë, por i kuptojnë të një oritët e ne i përfitojmë të më ato provat të cilët ne i përfitojmë gjatë një orive. Dhe kështu, pra, ne jemi të ndryshëm në mendime, jo vetëm në një orive, por edhe në moral, por edhe në kuptim, por edhe në prova, por në fundit imi të ndryshëm edhe në interes, sepse kjo bërë e ka edhe atë interesin e vetë, e shqyqon se a do të fitoj, apo nuk do të fitoj, a do të unga, apo do të ecë për parë. Pra si pas këtyre që i përmendëm, që ne jemi të ndamë në mendime, jemi të ndamë në moral, jemi të ndamë në kuptime, jemi të ndamë edhe në prova, atëherë, qka? Nuk mund të gjenësh dy grupe të njerëzve të cilët të mendojnë në një grup, apo të jenë në një mendim, por gjithmonë ato kanë mendime të ndryshme. Për këtë, në lejrojnë edhe Allahu Xhelaluhu ve Xhelaluhu në Kur'anin famëror, në pasë shumë, në surën Al-Hur, në jetën e 118-119, për dhe të vëllat të ndajtë në këta një përinë, Illa Rahman, Rahman, thotë, me të vërtet, njerëzit do të jenë në kundërshtim të njëri tjetëri, jashtë ata të cilët do t'i mëshirojë Allahu Xhelaluhu dhe këtë t'i nxjerrë në rrugë të drejtë. Dhe elhamdulillah, neve si muslimanë Allahu Xhelaluhu në kanë zirë në të drejtë. Në ka dërgu thëmë Kur'ani, në ka dërgu pejgamberin alayhi salatu wassalam, dhe në përgjigje të ju në shumë Allahu Xhelaluhu ne duhet të bashkohemi, apo duhet të jemi një. Sepse ai njeri i cili beson në Allahu Xhelaluhu, ai njeri nuk mund të bëjë keq asnjëherë, as në këtë botë, por nuk mund të bëjë keq as në botën tjetër. Sepse Allahu Xhelaluhu i ka pruhur
ligjet e veta, edhe nga ka urdhon edhe nga ka shqyrtuar. Pastaj ju do të ecni nëpërmjet të këtyre ligjeve, atëherë ju do të jeni të shpëtuar në këtë botë në botën e ardhshme. Dhe ne i tim si musliman kemi shumë ajete dhe shumë hadithe të pejgamberit alayhissalatu wassalam që na dërgojnë. Pastaj ke një sirat al-mustaqim. Sirat al-ladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim. Na drejton atë që është e drejtë, rrugën të cilën një e di i knatur dhe jo nga rrugën të cilën dhe po. Përse ka marrë edhe një ajetet e mësurën Nahl, ajetin e 24, dhe o ma nëzënë aleke në kitab e illa i u bëgjën e lakë. Dhe ne nuk e kemi shparë për ti, kur anë njështë të qapire, që apire asë qarojshë, atë që ashtë e. Pra ne si musliman duhet të jemi të bashku edhe duhet të jemi në një drejtim, në mos kemi dalim në mes një vitjetë, për atësirë se feja islam është ajo fej e cila në edhe në rrëve. Na prejton edhe në rrëve. Këj muslimani cili, të cilit Allah që me shamur ja ka dërgu Kur'anën dhe ja ka dërgu hadithën e pejgamberit a.s. dhe ki duhet të jetë njeri i përsosur në këtë botë. Pse? Jo vetëm në këtë botë, sepse njeri i cili beson në Allah që me shamur, a i beson edhe në titën i gjukimit, në kadamet pa detin, në jetën pas detjes. Rasa a i të besoj në jetën e pas dikes, a mund të bëjë gjëna të këqia, kur e din që ki njeri do të jetë dolari në ditën e cili do të vdese. Rasa a i do të vdese edhe e din se do të rinjallë dhe para Allah që me gjëraru o që me shamu do të jetë dolari, e s'ku të bëje asë një herë njështë, sepse e din se Allah që me shamu do të mërë në pyëtje, dhe nesi besimtar, nesi muslimani keme të avila që shkjohë. E tim që qëto me për të cilën dhe vejmë i kemi ato velaqe të kemi nga përimin të cilë tici, të cilën dhe nga i shkurin vepa dhe praponi që në kemi. Pra ti edhe allom që në gjeranë o që në shamë në sunë e në të veqëra jeti 27 dhe 23 jetër, jaj në hëndë nëfësër në të mejnë e ajë që i lakëm dhe ka radhë janë mërë. O ti shpirë i drejtuar të shmirin të cilë i vdesë, të cilë i asë musliman dhe vdesë i pasë të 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 shpirë, i bindur kështë i shkëtër të i Zotë i vetëknaqër dhe i pranuar. Dhe thotë se ne nësë një në muslimat të këthejnë të kalohë që në shanu të knaqër. Dhe allohë që në shanu të nga shpërblej për atë dhe për atë dhe i bëjnë. Mirë po pra, të tira jo që kërë është në pare dhe fundi, të tira jo në pare dhe fundi që të njofim me allohë që në shanu. Dhe pas e të të njofim me allohë që në shanu dhe të besojmë të kalohë që në shanu, ne nuk kemi për të deviju në këtë botë dhe në botë në ashtë. Mirë po, ata njerës të cilët nuk besojnë në Allah unë gjelë gjelarë në gjelë sanë, këtu është edhe problemi është maj madhë. Sepse njerësit që nuk besojnë në Allah unë gjelë sanë, ato nuk janë të knaqër asë në këtë botë, dhe nuk të qenë të knaqër asë në botën qitë. Pse nuk janë të knaqër asë në botë, përshë më rrasi i njerësi musliman, me të gjithat të cilët me i ka caktuar, rrasi jemi musliman dhe bindemi që gjithë të qua i ka caktuar Allah unë gjelë sanë. Edhe ka dane dhe ka djeni, si që dhe mene. Dhe ne ka caktu, ne ka caktu edhe rizkën. Dhe ne vetë vrëse ne ka caktu, ne dhe Allah që në shamu rizkën, ne nuk tjetë të përbështojnë atë, se Zoti që në gjelalu o që në shamu në e ka caktu. Mirë pa të njëzit të cilët nuk pësojnë Allah që në shamu, në shqipni dhe, sa s'ti e nuk nashtë, dhe se do të amete një pasanit. Dhe shqipni, dhe se aje ka gjismën e botës. Aje ta shë kërkone dhe gjismën e botës qitë. Kose muslimani është të knaqët në atë cilën e kamë, dhe po, dhe të qenë të knaqët edhe në botën ashtë. Ose, nëse ju të shihni këto konflikte të cilët sot ndodhin në botën, jo të botës jo islamë, për arsye se nuk duhet me hinë në botën jo islamë. Se ju në botën jo islamë, ju e njihni shumë më mirë se sa që e njohin me. Nëse do t'i marrë një shumë vetëm ti, një shembu të ka shqipti shtonë në mes të protestantëve dhe katolikëve, ose në mes të jehudive dhe katolikëve. Dhe të shumër se janë bosh shkatrime më të mbarë, pëse, asnëja për atyre nuk është në rrugë të dhejë. Por mu më intereson më të për pëse muslimanët janë në këtë qëtë. Pëse një si muslimanë, jo vetëm aty për në botën islamë, po edhe këtu të këne, sepse ne shumë rrasë dhe t'i marri Shqiptarët, në të gjithë treva Shqiptarët, që në Shqipëri, në Maqëmëni, në Kosovë, ne jemi shumis muslimane. Kërë themi jemi shumis muslimane, mbi 8 vjetë apo 85% Shqiptarëve në Balkanë janë muslimane.
Mirë, pse jemi në këtë gjendje? Pse jemi kaq të ndarë në mes të njëri tjetër? Pse ne mos të marrim po të na shkojmë bashkë? Këtu është e problemi më i madh me të cilën unë dua që ta bisedojmë apo ta kuptojmë. E, a mund të ketë fe të ndryshme në mes nesh, në mes të shqiptarëve ku janë, apo në mes të muslimanëve në Ballkan, apo në mes të edhe të muslimanëve të tjerë. Jo të bashkëni problemet në botë çka ndodhin. Problemet në botë sot janë shumica tek muslimanët, edhe luftrat të cilën bëhen tek muslimanët. Dhe asë njëherë atë, rrasë të ta kujtëm kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku atëherë, përfi se ka qenë një popull i vogël, një numër i vogël të cilët kanë pranu islamin. Në mirë po ai numër i vogël ti i bindet në Allahun Xhelel Xhelaluhu që në shanu kohën e fitore të mëdhaja. Mirë po me ne është ka bërë. Me ne është problem shumë i madh për arsye se ne jemi të përçarë në mes të vetë, në mes të ishë. Po këtë përçarë e kusë ne ka përka, kjo Afrika e tukë. Qo, ne jemi të përçarë në mes të shteteve muslimane. Po jemi të përçarë edhe në mes të popullit tonë, të cilë në jetë nesë të të ne. Thash, ne si musliman, duhet të jemi 80 apo 85% musliman, dhe ne duhet, qka, të hecim në atë rrugë të vërtetë. Dhe mos nga ndaj, mos nga përçaj askush. Mirë po, nëse do të marrë shumë në tjetër, jo muslimanët në histori të regojë se asë njëherë s'ka nuk i mundi muslimanët për muslimanët të kanë të bashku. Nuk e theme ne si muslimanë, po vetë ato e pranojë. Se asë njëherë, jo muslimanët nuk kanë nuk i mundi muslimanët dhe asë kanë qenë të bashku. Por atë shabë po, këmë fillu të bëjmë përçarje në mes të muslimate. Po si e këmë po atë përçarje? Atë përçarje e këmë ba, njëherë këmë fillu në përçarje neve në mes të hemes. Jo që jemi përçarje në mes të qirëve, por jemi përçarje në mes, në këmë përçarje në mes të hemes. Nëse të të shumë për shumë në shtetet islame, jam shteti, apo kretari shteti, a i është me një kulturë ku thashtë në pëllim që ne kemi dalimit të ndryshme qofshin në dituri, qofshin në kulturë, qofshin në moral dhe këto njërës të cilët e udheqin shtetin ata nuk kanë kulturë islami dhe nuk të shirojnë që islami të jetë fejë apo të udheqin në si përfaqin e tokës sepse ne kemi ajetin e Kurani që allon që në shanën në haqin e lartë të mire si asë biti pejgamberit sallallahu sallallahu alaihi wa sallam e bjohë më të me kule kundi në punë. Sot, unë ua përsosa ligjina, unë ua përsosa pede ju. Dhe jam i knaqët që feje islamit të qjetë e ju. Mirë më të shkabuar ata, kur e parë këte se muslimanët dhe të bashkohet në Kur'ani dhe në hadithin e pengamenit të alaihi sallallahu alaihi sallam, filluar që muslimanët ti të rejtë, apo ti lakë bëjtë. Dhe kështu, në të gjithë shtetë, po thuj se, nuk them, në të gjithë shtetet islame, udhëheqësia është jo muslimane. Kur themi jo muslimane ka kulturë, apo ka njohuri, apo është i përgatitur për të shtatru islamin, dhe për të përçarë islamin. Po jo vetëm kash këto njerëz, po kanë shku edhe më tepër jo muslimane që kanë dëshiru që muslimanët t'i bëjnë të përçarë, dhe në që njësot, qka bëhet, me gjithë se ne jetojmë në Evropë. Rase do të marim ne si besim, do të qovim se feja islam është ajo fe e cila si që nga lemëron Allah në gjithë gjithë që në shanu sepse a njeri i cili e mbyt një njeri të pafajshëm a i në ditër e gjupimit dhe dëndëruat si kurse me i mbyt krejt njerëzit në si përfaqen e të shumë dhe ju e jeni besimtar dhe gjithë mua finje në gjami në gjithë një ligjeratë a në gjoni nga feja islam e të njëherë që të të mbytni, të mbytni, të regni, të mashtoni, të mbytni Feja islame njëve në indalonat të gjona. Pasi feja islame njëve në indalonat të gjona, atërët që ka pojmë ne si muslimanë? Pse jo muslimanët neve në urejë? Apo si që ka pojmë të prejtë, gjithë mua të barë të propagandë e madhe dhe islame. Po që ka propagandë e madhe? Ato për një propagandë që asë njëherë muslimani nuk mund të abrasin një musliman të pafajshë. Po përëndimit të shpërtja gjumë vlerën islami, a i mërë të shë një njeri edhe i apë një emër
Islam dhe i thonë që kjo, a i ka vranë në Francë 7 mjerës, a i ka vranë në Gjermani 7 mjerës, a i ka vranë në Zvicër 7 mjerës. Pse? Për t'ja shtim frigën popullit të vetë, se kjo është në mënë që janë ata të cilët vrasë. Unë në thëmë kështu, nuk ka asë një shtetë Islam që nuk ka jo musliman mrenda me vetës. Nëse do t'a meni kështu, mene cilën t'a vitëm në Saudije, dhe në shkojnë, në Saudija, e dhe nuk ka registru jo musliman, por shtetet tjera, Egjipti ka jo musliman, Iraku ka jo musliman, Siria ka jo musliman, dhe ato jetojnë, si që jetojnë muslimane që jetojnë edhe jo musliman. Apo në Turqinë, në Shqipni edhe vetë, ta shërkohet e fundit, se sa jo muslimane që jetojnë si që jetojnë edhe muslimane. Por përëndimi të shkapon një gjopë, pra të gjithë të mos marrë bjeshi apo këto, reklamime i marrë vetëm e vetëm që islamin të qesë me to. Dhe ja ka arritë edhe qëllim. Pra me këto vitet e fundit që ka pa po, ka arrë të reati që ajtë të bëje eksplozive, të vrasë njërës të pafajsa, mirë pa nuk e mërë për asë që qeter. Po e shkaj vetëm e vetëm që popullë i ti mos të pranoj islamin. Së dyti, është një problem shumë e madhë. Që kjo një inteligencën islamë, ku do që gjithë, dhe këtu të këne. Inteligenca islamë, apo të themi inteligenca shqiptarë, kështu, që edhe ato janë muslimat, si kurse ne. Që ta ora, qëfar dalim e shkarë mes të intelektualit i cili është shqiptarë, që nuk është të tamë, të të vekshtu. A i muslimon, a sekreti ka një nga musliman, dhe fes islam. Pra, nuk them të muslimon, por në mes të ti, edhe islam. Nuk ka intelektual, fisë shqiptari që i dhe në televizor, dhe e mërë islam. Nuk fërë islam, një një pas kisë të bërë. Pse? Sepse këto intelektual, nuk janë intelektual që e kuptojnë vërtetë. Po ta kuptoj, po ta lexoj Kur'anin dhe po ta lexoj hadithin e pejgamberit alayhis salam po sa as gjithë të gjithë nuk ka. Mirë po këto intelektual nuk ka, veç merë me çështje mahore. Do të them kështu mund jeni na, sepse janë kamera. Kjo si është në mundur për shembull, qofshin ata jo musliman që janë në Maqedoni, apo në Serbi, apo të ku tjetër, këtu tek ne, që a jetojnë, a shkon dhe ja bufën jo, ja e puhën përse mund Biblën, se po ta puhën e Biblën a shkrejt edhe ju. Po shkon ja puhën dorën edhe ati prifti që se kala ashtë një herë. Intelektuar drita shtetit, intelektuar akademik, jo. Kur ishi qësh akademikë dhe intelektuarët shqipta, ne nuk kërkëm që ajtë një ardhë dhe dhe e kërkëm që ajtë bojë muslimani vërtet, që ta njohë dhe fene vërtet, dhe ta mërë dhe dhe që këto intelektualet tonë, se më të mere me qështjit madhore, si që da shta meret me islam, po të mere edhe me qështjit fundatë. Ju e shqipni vetë me qka mere. Mere me budalologje, që ato budalologjet nuk janë askun, as të fejnë islame, po nuk duhet të jenë as në qështjit qofin edhe nga qështjit fundatë të cime ne e kemë. Dhe këto njërës kashë, u japin shkas të qirë dhe këto që jo. A dhe muslimari, profesor islam, shumë, si për sekretarën në botën e arabe, si që ashtë, a i siris, i bret muslimonë, edhe e të që gjithë, dhe ta s'kanë shirë për popullën e vetë, si të kemë shirë për e vini për popullën e vetë. Dhe isa këto shqiptartu me ena, Muhammed, Ahmed, Zerullah, dhe e u ta gjune, a i nuk ka të këmë shirë për të mbrojë islamin, për të të si të pare një jo musliman të mbrojë islamin. Pra tu është edhe më e keqja më e madhe. Pra këto intelektual, ato të njërës të cilët janë shpërndarë kështu në mes medime dhe të ndryshme që nuk ka ashtë një mendim përtet, të them, po të ketë mendim përtet jam i bindë që unë dhe ka faja sa ato kanë të drejtë. Po ato nuk kanë fare të drejtë, pra ashtu se ashtë një njofin islamin dhe ashtu kanë një zhuti qëka për islamin dhe të gjithë ata të cilët janë gjithë islamin s'ka të të e fare. Dhe kur vjen puna për shumë për të diskutuar, për të thonë ati se eja bashkë me ne që të luftojnë që ata hedhën të dëmarë, jo, shqipë një dhe ta, ne nuk kërkojmë, ju them sinqerisht, njës në gjoha, nuk kërkojmë që ato të dina së të falje përso, por përrem të kuptoj islamin, në sa muslima të kuptoj islamin si që duhet, edhe të kërroj islamin si që duhet, për gjithë se kemi pak intelektual. Pra, ne si muslima, duke mos besu në Allah që në shanën si që duhet, duke mos e gjohë për anë i rahatitin si që duhet, atëhere ne u jam një qëta shpecijete që ato të në shanë, edhe ato të në rrëftojnë, të një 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 një
Edhe ma e keqe, ajo ma e keqe, është, më vjen keqe, nuk e kisha mendin ta dhe, po do ta them, është sinqeri, po do t'i shohë shtash edhe në për këto xhamia tona, në trepat tona, të cilët jemi e sot, që xhamia tona e ka mbrojtur identitetin vetar, ja sakrifiku ku, të të botallarë, të njerës, të muslimana, të cilët të lëftu për të vetë, sot në për xhamia tona janë mbrojtur grupacione të ndryshme. Dhe në që të meremi ne si popi edhe si muslimar me qështjet madhore, ne sot kemi fillon se ku se ta kese me kërën ma gjatë, ku se të jetë ma musliman, ku se dhe të falen në apira, ku se që edhe një herë ku në kanë një telefon, dhe ojo të si falet namaz i namaz. O të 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 pia, a falesh namaz e peskot a si falen, që ka të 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 falesh namaz e namaz, pra se ti nuk i falesh peskot e namaz. Dhe i me shqipin dhe, sa ti një, sa njërës të sabani. Fale. Dhe te pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem e ka lartuar namazin e safarit dhe e ka lartuar edhe namazin e jacimis. Nëse do ta shihni se sa njerëz falen, në xhamin tuaj, në xhamin tim, në krejt xhamia, dini, atë do ta shihni se sa është Islami i mbjellur tek ne. Me punëra, pra se të merr, nëse duhet të merrem me çështjet më dore, ne kemi fillu të menjë me probleme sekundare, jo primare, dhe kemi fillu të ashe dhe të bërë një e shqipënë, atë jo filoni veshë të shuje, filoni veshë të ashtu një filoni, shqoë. Islami dhe ka teshë me s'ka do të veshë. Tesha mene, edhe pëse Allah që në gjerarë, Allah që në shumë me i trego se cilët teshët janë nëshura, po dhe tesha e të këvallohë, tesha e devoqëmërisë ashtë mene. Pra se një një të të veshët me një mërmërë shpesh janë të përbërë, dhe që njërë ozë më marrë në pare të njërës. Edhe më më fosë, së shte mundë. Me më nuk është e pa përshme që më marrë në pare, kështu të themë haptasë. Që ajë të vijen, edhe të më detyrojë, dhe dhe kështu të veshë një test të Pakistanë. Ose të veshë një test të Turqisë, ose të veshë një test të Arabisë. A shte pa mundë, shte vasa ajë, se të një e dinë dhe Pakistanë, fa shka njërës sa dushë e muslimanë. Të cilët i veshët ose në Indi, ose në Arabi, ose. Pa, tesha e muslimani cilët duhet tjetë, pa ta shrave ne, jo të mereme me qështit madhore dhe ne, ti trejbom votës se njemi musliman. Po ne kemi fillu të meshë mereme me ato qështit sekundare, se kusht të të bëha qështu dhe kusht të të bëha. Problemi nështë si kjo, në vend që ne, të mereme me qështit e globalismi të islam. Ne mereme me qështit pa, të ngushta. Dhe në që ne si muslimanë, në qështje tjetësore tona të shqyqen islamin, apo të imanin ligjet e islamin, në qështje tjetësore ne s'kemi të bëjmë islamin, mu të dojë që, ave të bëjmë një atë të njëmi një qani. Një qani nuk është atë. Po një qani është unë dhe të arë që ajtë duhet të dhimi. Ajtë të shkëmurë. Dhe që ta globalizojnë dhe ta bëjnë madhore, se unë mund të flejnë një gruë pa një qanë, ose një majës, të cilën e ka fejuë, për i ka po krejta për regullat para martese, e ka shkëtjën kur e një qanë, për e ajta për një formalitese. Dhe të se këtu janë probleme tonë, pse, kush nga ka dërgu këtu, veç ku, veç e qanë ka vojnë, duke e pa nesi pasis, dhe ome nuk jemi në gjengjë ta, vendosin që që e ka vendosë shtetë të qira dhe. Dheri sa unë e bëj një gjatë në kimish, në Perëndim, dhe ligji i ati shtetit, apo i Gjermanisë, apo i Shtetit, e pranorate, unë sot me nga 80% shqiptarë në Maqoni, apo i tete, 90% shqiptarë në Maqoni, a ju s'pa pranon e nga martesën që ka bërë të hoqë. Dhe kjo, kjo martesë mund, kjo bjerë. Po se bjerë, kur unë e kam këtë fejë. Po ne, ne duhet të merimi me qështjet me fratet të ame, dhe ne si musliman, të vete, të regullat të cilat me nëzakon fejë islame, e pa qëtër i duhet të bërë. Dhe kam një të keqë shumë madhë, ne si shqiptarë, që fa jemi në këto tërë, si musliman. Kur të duhet me lokalë, me qitë po në flasin për të kalume. E kemi qenë kështu, e kemi bo ata, e kemi bo. Vla, më s'pon dhe të kalume. Qa jemi në sotë? Qa bërë në sotë? Kus jemi ne? Si duhet të dëbrojmë? Në cilën rrugë duhet të hecim? E, ka qenë rrugurës në debatët e interpretash në të njërë, se kemi intelektuar në kojza, të cilën, unë nuk them
edhe ata të cilët e studiojnë historinë. E historia është një lavë e cila me një mena mësove të kaluar, po mos kthehemi në gabimet e kaluara, ne e mësojmë historinë. Jo ne të përsëritim historinë, të mësojmë historinë dhe të kthehemi në të kaluara. Dhe nëse mos kuptojmë, ku të shkojmë në përkate, në xhami, merrna me problemet e kaluara. Vëllazër, me problemet e kaluara, ne si muslimanë dhe ne si shqiptarë nuk duhet të merrem. Edhe tash bisedojmë kështu, e jo në 74 shqiptarët në basket, jo muslimanët në basket, jo. Po vëlla, ti thua çka ke? Dhe ne nuk duhet të lehemi me ato problemet e kaluara. Ne si musliman shkaka, nga realiteti që ne kemi, kalujmë në iluzione. Iluzione të jetë, andra. Kur themi, gjithmonë mendojmë në andra. Nuk duhet ne të mendojmë në andra, po duhet të mendojmë në të vërtetë, se shka janë dhe kush jemi ne. A jemi musliman, rase jemi musliman e duhet të lehemi si musliman, rase nuk jemi musliman e duhet të reagojmë. Në të është, merëm e kërë në të andër në qëtë edhe në fantasma. Fantasma të dishtë, gjonë të cilët të janë, veç i paramendonë. E në të është, si musliman kemi kalim në fantasma, mendojmë se të të bëtë kjo, të të bëtë ajo. Jo, rrashe ti e musliman i vërtet, do të respektoj këtë bota. Rrashe ti nuk i musliman i vërtet, ti musliman i të shimt nuk të respektoj asë. Dhe kjo, po e përsiste në bojë e bregaleni, po dhe tash. Ju dhe njëri keni pas prova, se ne jetojmë me jo musliman, dhe kur i kërthon, ne flasim me Evropë, po që si, kur i thush ati se unë jam musliman, i vërtet, a i të respektor pa mas, po kur të shef se ti je i luhashu, mas i një të e i e pia në borin, a i pisa të të pisa, për atë ne jetojmë me fantazia. Ne si popur ma nuk të jetojmë me fantazia, për e. Ne, ju them, djetë gesta dhe kështu, po ende nuk jetëm me studime. Që feja i s'ka me neve nga ka rrëmu që të studionë. Po jetëm me emitime. Emitimin e dishë, emitim të gjithë. Pra se kemi, për shumë, kemi hap një institucion të diturisht, a duhet kjetë baza shvecore, pra që qamia duhet kjetë baza shvecore. Jo, unë si hoshka emitoj një hoshkjetër, dhe i tjetër i ta emitoj, jo. Ona shkencora, ne e kemi morale, institucioni, edhe problemet më të ndaje edhe në shkollin që në të mbo. Jo merë programin e Bolognës, jo merë programin e Anglis, jo merë programin e Francës, jo merë programin e Kush, duke që kush je pare ma te, pra e shtije edhe programet e vetë. Jemi po se kushin ato internetit. Jo, ne duhet të kemi bazë të diturinës, bazë të shkencës. Dhe thërë prafë shtu, ju e dikë më njësë sa që e dikë. Shqoku dhe është hapë Universiteti i Prishtinës. Universiteti i Prishtinës ka fillu studime 68, në medinë të është ta mamu, 72, 73, në te u legalizu. Dhe në 8 vjetën e prishe një Kostadin. Asë një generat nuk kalojnë, prej 72, përse në 73, dhe një 8 vjetën, 8 vjetën fillu në demonstrata. Dhe ne e përse më institucione shkencore për i kemë. Qëfëshin ato fetare, qëfëshin? Unë nuk e quen përshin në institucionin Universitetin e Tërtotës si i hujnë, aja është universitet i Joni dhe aja për nërë, apo institucionin, apo fakultetin e shkencëve islame në shkupu për quen. O e quen vatër të kulturës dhe vatër të shkencës. Pra këtë e thërë, vlazëm, ne si muslimani nuk duhet të kalëm atër. Ne, asë të jemi këgjishë, ti njërës të letëm të pashkurë, në një menim. Po gjithmonë polemizojë për gjonët të cilët janë të kota, jo gjonët për teta. A ne që ka duhet të kërë, pasi e kemi Kur'anin, pasi e kemi Hadithin, pasi jemi musliman, pasi e njërë të cilët besojnë Allahu Gjeleshanu, që Allahu Gjeleshanu ne e ka qukët, ne e ka qukët Kur'anin që ne ta kemi si ditë në këtë botë, po besojnë edhe në botën që të pse të jemi të polemizojë. Po ne duhet të bashkohemi, edhe duhet të unifikohemi në qështje tona madhore të cilët ne kemi. Vlaza, ju dhemë sinqerisht, ju e shqipni edhe vetë, edhe ato pak probleme, si pak namazën që ka i bëjmë, ma te për i fëjmë namazën si përfajsore, si sa hirëm në qështje të mësore. Unë jam vetë hozë në i shohë. Gjeri u vinë të fale për shumë në namazën, më vje shumë keshë, do të përmështu se ka arrit tëri ati që asë nuk e jetë të shpejtë
ashtu ke falë për shumë në namazin e gjumos, ashtu falë drekën e mrama, apo sunetët e mrama, dhe da i lartur, ku shko, rrasësht ka punë, ashtu problem qitë. Po, pi ati dere dhe me kafe, a me e vlefsh një kafe, a me e vlefsh një sa është të bëshin batek në gjatë. Dhe një ato shë kemi vëllu, edhe ato pak i bateke të që të kemi, i bëjmë vetëm në pripamje kështu trufore, dhe nuk i bëjmë në pripamje të mbrenqme, shpirtnore. Dhe se do të ndalim e i bëjmë i batete në pripamje shpirtnore, atëhem e me vërte dhe kemi njerës për gretër. Edhe një qështje tjetër të fundit, pra të që themë kështu të bazën, dhe një islame e ka po një gjoshën të shumë interesant. Që po, meni qështje të leta, mështë meni qështje të rrëtë. Feja është e leta, nuk është e rrëtë. Rase me të shkujmë në të faktia, të shkujmë se ne pra i kemi probleme si që thash që dikush neve nga nëse, apo dikush neve nga largon nga realiteti. Pse ki largon anë nga realiteti, kur Allah që dhe gjerave dhe gjerëshamu ka të mbukë kurane dhe ka të kuatë. Së fundi në thëmë kështu si gjerisë, vlasë. Rase të shkujmë të jemi të shpëtu, në këtë botë dhe në botë në ashme, ne të pi do të hecim në islam. Rase të shirojmë, të ahumbim këtë botë dhe të ahumbim botë të gjithë, ne do të metim kështu se që jemi apo të kargojme në islam. Ose të ashtimi njërën, ose të ashtimi tjetër. Rase duham të fitojmë në këtë botë, muslimani jemi dhe duhet të hecim në programin e islam. Rase nuk duham të jemi në këtë botë të nashët, atër të shka, në shimi edhe bota për individuën, për në shkrave nëse gjatën tjetër, se shkava, të nuk jam musliman, a ja të knashën. A të shirojme dhe ne, për shumë të jemi si shoqëri për individuën. Pra se ne të shiroj të jemi si shoqëri për individuën, s'ka problem. Por nëse të shiroj ne, që ta ruhëm identitetin e njës islamë, të jemi me të mërtet musliman, atëhem e duhet të kemi kërtesë. U e shqyqoj, një problem tjetër të ditëve të sotë dhe qëka e kene, edhe për të shkrejtët në perendim, për të punoj. Mirë, për të punoj në perendim. Po qëka të bëje me familjen e ti në perendim? Dhe ju ishit një vlasë në tokë të cilë të kemi në perendim. Sa më shërsi ka në ta për ka e nuku familje vetë në perendim. E pra te, ju dhe me dhe diqka, ne nuk i kemi problem jetën tokë. Po Allah që këshanë me e ka dojnë e manet fëmijë të tokë. Pra se ne nuk do të interesohemi që ato të edukojmë si që dukëm. Dhe ato të bëjmë njerës që të peshojmë në shoqërinë e vetë dhe kemi nukë. Dhe një prej kushteve elementare të punive, feje i stëmën e unë, që ata të emrojmë me një emër musliman, të japim e gjumë kamë, apo të shkollojmë, të rritim shumë të shenit dhe të shkollojmë. Kuse për kundrazi, ne për fëmijën tonë i kemi haru, i reshit një vetë se si i kemi haru. Edhe tuk të këne, jemi bo më kjetë se sa që është, jemi bo në Shqipëri. Me shku në Shqipëri, krejt emrat janë jo musliman. Kur da shofish, ka bu emrë jo musliman. Kur themi jo musliman, i ka bu një emrë të një feje jo islame, se po t'i kështë bu një emrë komtar, nuk është një problem. S'na pristu, se i ka bu emrën e një njeri u fondara, një mendit fondara. Po a i ka dojnë që më Pavel, i ka dojnë i Simon, i ka dojnë krejt ata njerës të cilët kanë qenë qka? U dhejtës të krishtenizmi, apo për djetës të krishtenizmi. A kështu, nëse edhe ne vazhdojnë që edukatë në komit të tërë, mështë një edukatë si që duhet, atyre kemi hunë këtë botë dhe kemi hunë botën që. Për atyre nuk nga se janë të tjepër, ku më mërë Allah, nëse të shërëjnë të jemi, me të vërtet musliman, vërtet, duhet të ajohi në Allah që përshat, duhet të njëmë shatë të njëmë shatë të islamit, dhe islamit ta konsiderojt si pej e cila e ka mbrojt edhe identitetin tonë në ta. Jo ta mendojmë islamin që islamin neve nga qonë në dekadens, nga qonë në shkatirë ose në shkatirë, jo. Por islamin është aj i cili neve ne e ka ruhe familjen, islamin është aj i cili ne e ka ruhe të formin tonë, dhe ne duhet të sakrifikojmë, ashtu si që nuk ka sakrifiku të parët, për që që. Jo, dikush të talit me islamin, e po sa qërisht, talit më të madhe dhe apoj neve, ato thash intelektuale, të cilët për një vijs për të shku në Amerikë, ose për një vijs për të shku në një vend qeter, ngrihen edhe shak islamin, si që e bini edhe vetë.
Pra ne, ktuje keme te pjetje në atma, që ne duhet tjetë u këmë general në fejnë islamë. Inshallah, Allah Gjellë Shaluhu, në drejton edhe në rrëmë të vrejt, inshallah, Allah Gjellë Shaluhu, përmijë tonë i drejton rrëmë të vrejt, dhe së fundi dhe, ka se kam thonë për edhe, e kam thonë në Kurani dhe Adini, ka se kam thonë për të vrejtë në damë dhe shëtani, para të vrejtë. Në nërë Nisam za to këshila që ne da ožej dëvojnë dhe zëmëdojnë i këtë implementëm jetë në tonë përtiqme përti të i kanu, ato barijera të shprastinë që ne i kemi besvetë, në cilonë të aspiratë të pjesë në të gjenë samoa në pata Allah që në shumënë për të pidu në kote dhe të pidu në kote. Në vazhdimë të lusim u ezim dhe ndërvartë të në pëspinë në njëne. Medina da bizi doy Muhammedi kuye doy Medina da bizi doy Muhammedi kuye Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.